Bismillahirrahmanirrahim. Urimi dita e parë e Ramazanit. Në ditën e parë të Ramazanit zakonisht janë pyetjet e njëjta, janë përgjigjet e njëjta. Çka prish Ramazanin, me bë më pi ujë gabimisht, çka ndodh, a bën me marr injeksione. Zakonisht në këto ditë të para të Ramazanit kryesisht trajtohen domethënë temat e rëndomta, domethënë pyetjet e njëjta, përgjigjet e njëjta. Sigurisht është arsyeshme kjo sepse për çdo Ramazan ka njerëz fillestar, domethënë për dikan ky do të jetë Ramazani i parë. Mirpo i shkon me rëndësi edhe për neve që kemi disa Ramazana, i shkon me rëndësi edhe për neve me kon Ramazani i parë. Në kuptimin që me qenë Ramazan i veçantë, me qenë Ramazan më ndryshe, me qenë edhe kështu do të jetë më ndryshe sa i përket rrethonave globale, po të jetë më ndryshe edhe në aspektin e trajtimit që ne ja bëjmë Ramazanit. Shiqoni vëllezër dhe motra, nëse e veshtrojmë me kujdes agjerimin, agjerimi dhe Ramazani na porosisin të largohemi nga tri çështje themelore të jetës: ushqimi, pija dhe çdo lloj lidhje, domethënë intime bashkëshortore. Nëse i shiqoni me vëmendje këto tri gjëra, dalin të jenë gjërat themelore në sigurimin e llojit njerëzor, domethënë vazhdimi i llojit njerëzor është i varur nga ushqyrit, pija dhe domethënë lidhjet bashkëshortore intime. Kujdes, të njëjtat gjëra i gjejmë edhe te gjallësat të tjera. Edhe gjallësat të tjera, domethënë për të mbijetuar këtë botë, për të vazhduar llojin e tyre, domethënë duhet të hanë, të pinë dhe të kenë domethënë lidhjet e tyre intime. Deri këtu njeriu mund të jetë, që më thonë, i njëjtë me gjitha botat e gjallësave tjera. Të jetë i njëjtë në kuptimin biologjik dhe fiziologjik. Por mos të harrojmë diçka. Ka një piramid që spjegohet në sociologji, e në cilin piramid, do më thonë, sociologët kanë radhit nevojat e njëriut. Dhe sigurisht në radhë pari kanë qitë ato që janë bazike, do më thonë, nevojat biologjike, fiziologjike, nevoja e sigurisë, e kështu me radhë deri te realizimi vetvetes. Njeriu ta realizoj vetveten. Kjo lloj piramide është për rëndësi të kuptohet që në start, që Ramazani, ideja Ramazanit, ideja e agjerimit është përpjekja që njeriu për një moment ta ngrit prej pragut të nevojave fiziologjike drejt dimensioneve tjera, drejt, çu më thon, horizonteve tjera. Njeri edhe kështu si qenje, nuk është qenje një dimenzionale. Dhe më thonë, keni kujdes, para Ramazanit mund të kem qenë qenje një dimenzionale. Dhe më thonë, çështje nevojat fiziologike, biologike, aj pragu i nevojave bazike me cilat, dhe më thonë, nuk dalojmë shumë prej gjellësave tjera. Por, kur futemi në Ramazan dhe fillojmë agjerimin e Ramazanit, atëherë e kalojmë pragun e nevojave biologike dhe kalojmë tani në horizonte tjera. Prandaj, në Ramazan, ideja Ramazanit të parë e më të mirit do të ishte kur njeriu fillon me qenë qenje më shumë se një dimenzion, shumë dimenzionale, shumë horizontale, kur kalon në për horizonte tjera, edhe shpirtnore, edhe morale, derisa të arrijë të maja është realizimi vetvetes duke u lidhë me Zotin e Madhnushëm. Këti agjerimi, këti Ramazani, do të ndihmojnë edhe dy mbështetje tjera, namazi edhe Kurani, të cilat për çudi, shumë njerëz këto dhe bovaki nuk i bojnë jashtë Ramazanit, por në Ramazan janë të kujdesshëm, sepse dojnë me ruaj agjerimin e tyre, e bojnë edhe namazin, e lexojnë edhe Kur'anin. Nëse i marrim me kujdes edhe këto dy mbështetje, njërën anë namazin e njërën anë Kur'anin fisnik, dhe fillojmë me namaz, fillojmë me 5 herë ditje duke u falë, e në fillim duke të jetë vështirë, namazi, a dini si kush është? Namazi është si një shok i jetës. Unë e kom taku shumë njerë që thojnë, po hoqbe, cigaria është shok i jetës. Dikush dhe më thonë e ka atë duhanin ose cigarin e ka shok tjetës. Namazi mund me ka një shok i mirë jetës, por shokun e jetës nuk mund është me njofë me një takim.
nuk mundesh me një nej, dhe më thonë të dhy një kutë gjatë, me bashkjetu me të deri sa i të bëhet shokijetes. I njëjtë është namazi, festabir alejhe. Namaz duhet pak durim, duhet kohë, deri sa të ambientohesh me namazin, edhe namazit bëhet shok i pandash i mjetës. Namazi nuk është si rituale tjera. Nëse shkon qabe, si ta posh qabe në fillim të rridhin lëtë. Edhe është, që është me thonë, kontakti parë është emocional. Te namazi e pak manryshe. Shia e namazit, knatësia e namazit, do më thonë, vjen gradualisht. Prandaj, nëse arrim që mas Ramazanit të falemi vazhdushem, i bjen që kemi dalë një horizont jashtë zakonisht interesant. Shtoja kësajna edhe librin e shajt Kur'anin. Edhe Kur'ani është shok i jetës për besimtarin. Por, me një kujdes, Kur'anin mos e lexoni veç sa për ta kryer një hatmë dhe mi marrë do sevape. Kur'anin lexoni një tregim i jetës juaj. Sepse çka është Kur'ani? Libri i shajt i Zotit i cili fol për jetën e njerëzit. Kur'ani me plot të drejt mund të jetë tregimi i jetës tonë, edhe në këtë botë dhe në botën tjetër. Prandaj Ramazani numër 1 është Ramazani kur arrim me i thy, domethënë ato prangat e ose atë pragun, arrim me kalu pragun biologjik e fiziologjik për të futur në proje dhe horizonte tjera, prandaj është i këndshëm Ramazani, sepse në Ramazan do të zbulojmë edhe shumë gjëra tek njeriu që i kalojmë për masat fizike dhe biologjike. Selamu alejkum wa rahmatullahi wa barakatuh.